dhe ne, si që shikoni, ne kemi dy grupe brenda në muze, dhe ora është 9:20 minuta, është një grup me polak dhe një grup me francez, dhe në nxënësit e shkollave që presin jashtë për të bërë vizitë në muze. Si asë një herë më parë, kaluam muajin maj me numër rekord vizitorësh në një muaj, 23.000 vizitorë vetëm në muajin maj në këtë muze, si që ndodhur kur më parë. Si 5 mujor jemi më shumë se sa 50.000 vizitorë, dhe ajo që vlen të përmendet është një rritje në 100% më shumë se sa 5 mujor i vitit kaluar, dhe shpresojmë që ky vit do të jetë me muaj të çuditshëm për sa i takon rritjes së numrit vizitorëve. Konkretisht turist na po ne në fakt vazhdimisht gjeografia vjen dhe rritet, po kemi shumë vizitor gjerman në muze, kemi shumë vizitor francez, shumë vizitor polak. Kuptohet tani vjen dhe zgjerohet dhe pjesa e turizmit të detit, ku krye ka shansin që është e favorizuar dhe nga kjo, sepse është afër detit dhe merret nga turizmi që vjen për pjesën e plazhit. Po edhe shqiptar kemi patur, nxënë në shkolla, kemi patur shumë si brenda territorit të Shqipërisë ashtu dhe jashtë kufive, nga Kosova, nga Maqedonia e Veriut, nga Mali i Zi. Pra është një rritje e numrit vizitorëve dhe përse të kanë shtrimit të gjeografisë të tyre. Sa i përket stafit, duhet të muzeu të kemë malo? Në fakt, kjo pyetje është shumë interesante, duke padur për arsye se muzeu etnografik ka qenë në rekonstruksion, stafi i muzeut etnografik ka qenë i përqendruar në muzeu në Sëndëpell, kështu që ja kemi dalë. Do thotë për shtri vera e gjatë, jemi të përgatitur nga eksperienca e gjatë, gatishmëria është maksimale për të pritur vizitorët me kulturë, me profesionalizëm, me ambientet përmjësuara, gjithkohon ju keni parë dhe vetë, ambientet e jashme janë përmjësuara, po këshu dhe brënda gjithkohon është pasër dhe në regullë gjithë shka. Korea is a very nice place to be, very nice persons, and good activities, and you can see the Waschot, the cave, and to walk about it, and yeah, it's terrific to be there. Thank you very much. And now we visit the castle. We have been to the cave and to the souk, and we've been we visit this, and we've been to a place I don't know the name. A lake, a very big lake, and we visit Durres. Okay, about the hospitality restaurants. Oh, it's very nice. Very nice. We have small houses, and the people who served us were very nice, and very good breakfast, and very good special eat, special dinners. Very nice. Thank you. Thank you very much.